thoya një histori kur kishim përgjigjet e Amerikës, domethënë. Aha. Jesë ne vetë në momentin. Okej, ka shumë njerëz që kënaqen me shumë pak gjëra dhe këtë e them kështu që do të thotë mundohen që të vinë një moment të prekin nga afër apo të bëjnë një gjë, të formulojnë diçka të madhe. Vetëm për të arritur të takuar, apo ku diun çfarë synime, shkanose të tregojnë te njerëzit e tjerë që ne bëjmë këtë gjë. Kështu një person më shkruan, no, dhe i njohur shumë vite më parë, kur isha më i vogël, më thotë gjithë pse s'vjen në Amerikë, thotë ta japësh filmin këtej. Në moment t'jepja filmin që transmetova në kinema. Të transmetohet në kinemat atje, po. Thashun, e bëjmë dot ose bëjmë, thaj Bilos ti tha dhe mund të xhirosh, thaj merr dhe stafin, thaj dhe bëjmë ne xhirimet. Bëj dhe filmin tjetër. Po, shishi. E bëjmë dot të gjë, po e bëjmë, por ku do flem ku ta ham, domun. Janë ca gjëra ashtu se jo ajt, do marrim kamerën dorë dhe. Po. Se ky kameramani thashë shumë për 5 veta, kupton? Në rregull. Çfarë ti thaj? Okej, ke të gjitha thaj, vetëm hajdeni. I bëjmë gjërat gati. Edhe nisemi. Okej, shkojmë ne, ky zotëria kishte 10 minuta që ishte mërzitur që priste, se ne me avioni u kujdiu, pun u bënë. Ne ndodhet bënë 10 minuta. Edhe ku ishte thaj 10 minuta thaj me nerva tipi burri uj. Jo, ku isha në avion, plak, ku isha. Ka shë burë vënë avion, i valigje, gjera të është cekja me si që e gjeti valigjem. Se dhe cekja me nga, o, bo. Ne se dolem në gjë, hajde pak të shoku, thaj, i bëri ca story, ca gjera që kishte qep. Kam bëri këshu, thash unë... Këthe, unë i thë tani, apo jo? Ta se ku do flini ju, la, thë unë se di, thaj... Ua, sa vjeta ishit? Ishim jo 7 veta, po? Ose, ajo ajo ajo... Po pra, ishte me duar ajo. Si ku do flem, thash unë, po ti thë hajtë mos e qa kokën, se po them gjithë një... Thaj, thash unë, thaj, po ajo i shpis, thaj, filloj ma ndroj, thaj, pra ndaj me nerva, thaj, ta ndzora ty pse u vodhonve 10 minuta, okej, filloj. Kështë po si bja bëjmë, hajtë, hajtë am një buk, thaj, edhe vrasim mëndjen. Shkuam dhe për ngrën buk. Dhe tash zdia çati thoja çunave, sa ta kshu, ishin kishin ardhur për xhirime, e kuptonte? Nisim me ata të shtëpis. Po, Hollywood. Po, arritëm, po, do xhirojmë, do bëjmë. Edhe unë që rria gjithkohon kshu, s'po shijoja dot si moment. Me ata të shtëpis arritë, po, u mbapet dhe mbylla. Se mund të kthesha për një ditë prap. Edhe nëse filloi ky, os kam çfarë bëj, vetëm ku shoh fit shumë i vogël, u driloni. E shoh un prap, s'po jepja dot më dashuri, se isha shumë i prerur. Ai ja ti u çua, tha, do të bëj një foto djalin, tha, se të ka qejf, të ka par, tha, në. E po mirë, çoj mund të përqafoj djalin, tha, çdo ti me këtë të për atë tipin. Ëh. Do shumë tash çu kshu dash ta ka marrë të nxjerrë, do japi filmin, po ky u ka kohë ky vaj ky 2 javë, tha, ka dy, domethënë 2 ditë në javë ka pushim edhe atë kota e ka të redaktuar, nuk kësë e ka kota. Ne tha jemi për qejf, ai shohu një 7 veta të tjerë që zgjeshin kush paguan te atje, kupton? Edhe si ti shau plaki tash atit më e pro. Ishte kënaqësi. Po. E takoj këtë dhe ulemi atje. Na thuaj çfarë duhet, tha. I thashun po si fillim gjem një hotel që kështu kështu. Ora tha, keni besë se kam një shtëpi të madhe, tha. Ua. Tha, shkojmë ndonjëherë tha që bëjmë kështu, tha. E ke parasysh mblidhemi, rrim për qejf, nëse sa ke problem, tha, merr stafin, thashun krevata gjëra, domethën deri 5-6 veta ne flitim krevate, kurse 2-3 të tjerë do flitin në kështu, në divan ose. Ëh. Ka dy branche. Ne jam si thua shqiptar. Rëndi ka qenë në Amerikë. Po, edhe kështu. Shkuam dhe këta tipa tashi kishin një gjë të bukur sepse kishin 5 ditë rini vetëm te qyteti që shkuam dhe në Florida. Apo ne s'do rri vetëm këtu, thaj, ku do të shkojmë, New York. Do të thonë, ju shkuat për filmin edhe bë xhiro në Amerikë. Ti theva çuna, do të thonë keni marr rroba me vetë. Rroba banjë keni? Sepse pas kemi punë për të bërë.